Ja, pra ku ndodhen emigrantët shqiptar në për makinat e karambulluara greke strehohen nga të ftohtit. Ja, pra. Ja, pra si rrim strehuar në për makinat e karambulluara. E ma pasë Allah lë si e si mirë, e? Ska beti, po si e ma morja, ti si e dojnë e kapelë. Shkërqysh me to. Kale zirë, kale zirë. Jo më qura, kini ftota. Shumë. Rëjnë fare, më dhe një. Kemi